Fitoi Spanja jote. Po. Po që atëre ka qenë koncepti varit. Kështu që profesor mund ta do ulëmtojmë për këtë. Kupa e Shqipërisë, kemi dy protagonistët. Shohim çik tani, Alesia, bëjmë çik se ti vdes për Shkodrën. Ti çaja nga Nikla e Sipër janë në Shkodër. Moti. Ja dhe trofeu. Zalo. Terdi dita. Asi dje buzqeshja. Asi dje buzqeshja mes natës ty, vetëm ty dje buzqeshja. Detyrë shtëpie, kampionët vun pikat mbi i. Ama të lutem. Marr shkas dhe diçka, duke qenë se dy ndeshjet e para Tirana me Shkodrën nuk është u paraqit shumë mirë. Duke marr parasysh edhe gjendjen e fushës së Selman Sermasit, që nuk është so gjendje optimale, sot që u luaj të paktën në shpinën e vërtet Tiranës, aty ku Tirana fiton, u treguan dhe vlera dhe shtëpia e gjithë shqiptarëve se është e Tiranës. Jo, Tirana ka drejtë, Tirana se ka e ka i shkoi ka ecë për marsh në derbi edhe tash i kanë gjetë shtëpia e Tiranës. Ja ban xhis edhe stadiumi ka qenë i Dinamos, kështu që ka bërë super gol. Ta shohim të se për këtë gol kontrolli, është gol kontrolli. Ky është super gol. Bravo Tirana! Harron kampionati po na kthe. Manush, e, duhem vetëm shiko pozicionimin lojtar. Shive, shive. Asi nuk e mor, shive. Po pra, pra si ka kot matet mendohet. Po meridian nga kornja 30 metra. Pra ne po them un topi po ka shumë çaj. Ishte super gol. Kjo super kupa e bëri Tirana. E bëri se kemi pjesë finale dashuri. Ti do të lexosh vetëm mesazhin e fundit që derdhi nga intervista live. Lutem, shpejt se kemi kohë, mesazhi i fundit fare, sido që të jetë. Me ndershmëri. E qita letrën e në Veronë. Shpejt ma lexo. Olsi më ka shkruar. Qa thot? Qa thot? Kësh këllqyër yll? Krenarit. Ua! U përshitet pas pak tu, penalti dhe... E lojnë e famshme të të paremë në nësë.